Viti i ri shkollor 2022-2023 pritet të filloj me datën 12 shtator. Ndërkohë në qytetin e Durrësit janë 12 shkollat e cilat nuk do fillojnë mësimin këtë vit. Ndonë se kanë kaluar 3 vjet nga tërmeti tragjik dhe është bërë propagand pa fund nga qeveria, procesi i rindërtimit në Durrës ecën me ritme të për të nga dalta. Nga procesi i rindërtimit kanë përfunduar dhe janë gati të hapin dyert vetëm 12 shkolla, të cilat do të jenë funksionale me 2 turne. Përgjegjësia e zyrës arsimore në Durrës, Amarilda Thërmia, konfirmoi se 4.000 nxënës do të vijojnë mësimin me 2 turne. Aktualisht janë 12 institucione arsimore që kanë mbaruar, pra godinat e cilave kanë mbaruar dhe nxënësit mund të vazhdojnë mësimin normalisht, dhe janë 12 shkolla në proces rindërtimi. Sigurisht që mësimi me 2 turne na ka krijuar vështirësi, për hir të vërtetës, sepse dy gjimnazet më të mëdha të Durrësit i kemi në, pra me 2 turne do të thotë që nuk janë ambientet e tyre, janë në proces rindërtimi shkollat. Aktualisht, shkollat e mesme Naim Frashëri, Gjergj Kastrioti, Bernardina Qeraxhia dhe Olsi Lasko janë shembur. Nga këto, procesi i punës për rindërtimin ka nisur në vetëm njërën nga shkollat. Ndërkohë, në shkollën Eftali Koçi, e cila do të ndërtohet nga donatorët, punimet janë ndërprerë për shkak të zbulimeve arkeologjike në oborrin e saj.